Dita një majti gjenë pëndonjë si të patë drejta të mbrojtura nga shteti. Kështu ka deklaruar kreu I sindikatave të pavarur Akol Nikolli për kamrat e televizionit Adrianet, duke akuzuar shtetin për braktisjen e interesave të punëtorëve. Ai ka cilësuar sigurinë në punë dhe gjendjen shënjësore mjaft të rëndë në fasoneri dhe lëkurë kputës, në të cilat nuk funksionojnë këshillat e sigurisë dhe të shëndetit, si dhe ku mungojnë kontrollet periodike shëndetësore. Në këto kushte ndodhen thekso Nikolla dhe gra shtatë zëna, të cilat më pas lindin fëmijë me anomali fizike dhe fiziologjike. Kushtet e punës vazhdojnë të jenë shqetësuese për sa I përket problemit të fasonerisë, të sektorit të lëkurë këpucës, tekstilit dhe artizanatit. Megjithëse ne vazhdimisht jemi përpjekur që në këtë sektor të ketë ndikim strukturat kontrolluese të shtetit, por fatkeqësisht ata vazhdojnë të paguajnë me paga qesharake, shpesh edhe poshtë pagës minimale zyrtare. Njëkohësisht ajo që na shqetëson është fenomeni I kohëve të fundit, hapja e smundjeve profesionale në mënyrë të shumtë dhe nuk ka asnjë lloj interesi për sa I përket problemit të kontrollit të shtetit. Nuk mungon tërësisht mjekësia e punës, por edhe kontrollet periodike në përputhje me ligjin nuk u kryhen këtu në punëtorëve. Ne kemi vërerë dhe kemi shumë informacion nga shumë ndërmarrje që gratë shtatzana punojnë deri muajt e 8 apo 9 të shtazanis dhe fatkeqësisht lindin fëmijë me probleme anomali që fizike, që fiziologjike, por disa nga pronarët e tyre për të eliminuar këto problemet e shtazanësis me gratë, ju kërkojnë dhe testet e në kunushtim me ligjin testin e shtazanis dhe kërkojnë që ato të mos jenë shtazanë për kohën që punojnë. To janë shkelje hapur e drejtave të njerëzit dhe qeveria, Ministrit përkatëse, ashtu si që interesohen për gjithë grupet e interesit, përfshi dhe ato të LGBT-së, besoj që ashtu shumë e domozoshme që të interesohen spari për një numër të konsiderushëm, grash dhe vajzash që punojnë në kushte slavëruse në sektorin e fasonerisë. Nikolli ka theksuar se në të kushte, mungesa e Ministrisë e Punës dhe e konfuzioni kryuar me strukturat disbatuse duhet të jenë në qendër të luftës sindikaliste.